Që në këtë rast është punuarit për hapin e bëndëve të reja pune dhe njëkohësisht të punuarit për rritjen profesional të individve të cilët kryejnë punë më të kualifikuara dhe për pastaj më të mirë paguara. Dhe nga ana tjetër është pjesë e informalitetit që neve kemi pjesë ekzistenciale të tranzicionit shqiptar që vijon ende tje. Dhe pse kemi informalitetit? Sepse ne jemi koshient, ne jemi të ndërgjeshëm, ne jemi realist të themi që kemi ende individ të deklaruar me pagë minimale, ku paga tyre reale është më e lartë, dhe nga ana tjetër kemi individ të cilët nuk janë fare të deklaruar në si punonjës të punësuar dhe nuk derdhin kontribute për sigurime shoqërore. Kjo do thotë që skemës i mungojnë ky z i të ardhurave që do duhet të ishte për këta individë të punësuar. Nga për llogaritë që ka nxjerr qeveria ose institucioni publik, fitohet për rreth 5 milion euro mungesë në një vit, që është realisht një vlerë e konsiderueshme. Dhe nëse kjo vlerë do ishte, atëherë neve nëse do kishim më shumë, pra nëse kjo skem do të asiguronte vlerën e të ardhurave për të mbuluar zërin e shpenzimeve, atëherë ne në këtë rast skema do t'i mundësonte edhe më tepër dhënje qoftë përmes rritjes, jo vetëm përmes indeksimit, por edhe përmes indeksimit për rritjes së pensioneve. Unë këtu do theksoja edhe një lloj arsyeje, sepse qeveria i jep bonuse dhe nuk bën rritje pensionesh, dhe njëkohësisht ose nuk bën një indeksim më të lartë pensioneve. Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse bonusi nuk është një detyrim ligjor. Dhe që nuk kuptohet është një vullnet qeverisës, dhe nëse qeveria vendos të japi në këtë vit, në fund vitit, një x vlerë në bonus, nuk ka detyrim që këtë vlerë duhet ta japi vitin tjetër. Pra nëse si vjet qeveria ka një të ardhur publike më të lartë dhe mendon që si pasojë një të ardhur më të lartë mund të jap një bonus më të lartë, nëse vitin tjetër nuk e ka mundësia, nuk e jep se nuk e ka detyrim ligjor. Nëse e përcakton në indeksim në rritje, pra nëse rrit 4-5% ose 10% këtë vit, kjo do jetë për gjithë vitet, që do thotë ai individi që sot është pensionist për gjithë vitet e pensionit të marrë këtë rritje. Dhe nëse kemi këtë ndryshueshmëri, që ndryshueshmëri ekonomike, kjo sjell një problematik për skemën. Ndaj në këtë rast unë gjykoj që qeveria vepron me këto ndihmesa, këto shërbime ad hoc, domethënë këto ndihme ad hoc përmes bonuse dhe jo përmes rritjes pensioneve. E qartë, unë duhet mbetem pak të ajo që ju përmendët më herët, që opozita duhet të ketë një zë më të fortë, se takon pensionistëve dhe mënyrën se si mund të shkojmë drejt një zgjidhje të mundshme duke ofruar alternativa të paktën që mund t'ia propozojnë edhe qeverisë për t'i ndërmarrë në vitet në vijim. Por, ata po thonë që është korrupsioni plaga më e madhe, pra parat janë aty, por nuk shkojnë të qytetarët, shkojnë në xhepat e të korruptuarve. A mund ta pranojmë si arsye tim një gjë të tillë? Korrupsioni pa tjetër që është një nga dëmet më të mëdha që përbëhet ekonomisë shqiptare, dhe nëse ne vede flasim që parat e korrupsionit nuk shkojnë tek pjesa e, tek skema e pensioneve, së pari në këtë rast kjo do thotë që neve do themi që x ose sasi parash publike janë kaluar tek një vlerë korrupsioni dhe kjo në këtë rast ka penalizuar që këto parat mund të shkonin në një zë tjetër si shëndetësia, pensioni, pra në gjithë pjesën e strukturës sociale të Shqipërisë. Përsa ko ka nivele të larta korrupsioni, atëherë paraja publike në këtë rast është keq menaxhuar. Përsa ko në Shqipëri neve kemi një numër të vazhdueshëm raportesh në kontrolli i lartë i shtetit, që nuk kuptohet që kemi vijojmë ende të kemi dëme ekonomike të shkaktuar nga punonjësit publik, të cilët për të cilët nuk mban përgjegjësi askush, sërish kjo është një keq menaxhim i parave publike. Dhe sa më shumë të keq menaxhohet para publike, automatikisht më pak para do ngele që të jepen për të gjitha çështjet sociale, pra vetëm pensionistët. Përgjithsisht në analizën tim u kam theksuar që informaliteti ka një rol të rëndësishëm në mënyrë që ne të sepse informaliteti jo vetëm tek skema pensione, por janë edhe të paratë munguara në buxhetin e shtetit si pasojë mungesës së derdhjes së tatimeve mbi të ardhurat personale. Por korrupsioni është një element shumë rëndësishëm dhe keq menaxhimi i parave publike. Nëse neve e mirë menaxhojmë paratë publike, unë besoj që mundësitë për të rritur më tepër pensionet se indeksimet janë, për të mbështetur më tepër individët në nevojë janë. Por janë të treja elementë rëndësishëm të cilën nuk do ndaj asnjërin prej tyre. Duhet ndalem edhe tek një iniciative fundit të njihen vitet e punës për para 1994-ës për ata që kanë punuar në kooperativa apo ndërmarje shtetërore.
për shkak se dokumentat e asaj kohë mund të kenë humbur. Si e shihni këtë nismë? Unë realisht, nëse do t'i rikthehem analizave ose intervistat më parshme ose prononcime publike për çështje, është ajo që kanë analizuar është që për sa kohë qytetari nuk është fajtor për humbjen e dokumentacionit, për dëmtimin e dokumentacionit, për zhbërjen e dokumentacionit, apo për ndryshimet në dokumentacion, ai nuk mund të jetë përgjegjës që t'i mungojnë këto vite kontributive që ai ka ose vite pune në nivelin, në pensionin e tij. Dhe që një vit më parë, një vit e gjysmë më parë, kur fillimisht u ndoshëm këto problematika dhe nga ana tjetër, ku ka pasur shumë qytetarë që edhe më janë ndërtuar se mund zgjidhet një problem e tillë, unë gjithmonë kam ngritur zorin që qeveria do duhet t'i njohë automatikisht këto vite, sepse nuk është përgjegjësia e qytetarit. Ne jemi në një moment që nëse ne bëjmë një llogari shumë të thjeshtë matematikore, shohim që vetëm nëse qeveria miraton këtë ligj, do thotë do përfitojmë vetëm ata individ nga momenti që do dalë ligji në pension, edhe vetëm për maksimumi 14 vitet e ardhshme ose 15 vitet e ardhshme. Sepse në një llogaritë shumë të thjeshtë, aq janë vitet që individi mund të ketë punuar përpara viteve 90, pra deri në 91 ishim për kooperativa bujqësore kur doli ligji për tokën 7501, që shënoi edhe mbylljen e këtyre institucioneve dhe marrjen e nënpronësisë të tokës nga ana e qytetarëve. Automatikisht është një periudhë shumë e shkurtër kohore, ku ne ndërkohë kemi djegur ose kemi dëmtuar rreth 35 vite tranzicion, individe të cilët i kanë humbur vitet e tyre. Pra, neve vërtet do ndihmojmë një grup që është më i vogël se ai që ka humbur, por ama duhet jemi ndjet çote institucion publike fajtor ndaj atyre individëve të cilët edhe kanë ndruar jetë, pra janë larguar nga kjo jetë pa fituar të drejtën e tyre ose pa ushtruar të drejtën e tyre. Edhe nëse gjyqi o ka dhënë, ata nuk kanë ritur dot ta gëzojnë. Kështu në këtë pikë është më minimumi, pra më e pakta që ato mund bëjë qeveria aktualisht për të zgjidhur këtë problem dhe për të mbyllur atë rrugtim të gjatë atë nëpër dyert e gjykatave, ato shpenzime pafund dhe atë dhimbje pafund që kanë gjitha mira njerëz të cilët nuk kanë mundur dot të marrin të vite si pasojë mos ekzistencës së dokumentacionit. Ju me siguri keni ndjekur edhe protestin që u zhvillua nga pensionistët për të fituar kështu të drejtën e tyre për një jetë më të dinjitetshme. Ata kanë kërkuar edhe minimumin jetik, duke pasur shpresë që përcaktimi i tij do të ketë ndikim edhe tek paga që marrin në formën e pensionit. Si shihni këto kërkesa të tyre? Nuk duken se janë kërkesa të drejta, sepse minimumi jetik gjithmonë ne kemi theksuar në analizat tona që është starti, që nuk i politikave publike sociale, që nuk kuptohet nëse një individ merr një të ardhur nga buxheti i shtetit, qoftë përmes një ndihme ekonomike, qoftë përmes një pensioni ose të një forme tjetër, dhe nëse kjo e ardhur do jetë nën vlerën e minimumit etik, automatikisht qeveria ose institucionet publike kanë detyrim ligjor që ta plotësojnë këtë vlerë, sepse një individ nuk mund të jetojë me një vlerë më të ulët se kaq. Kjo që t'i japësh minimumin etik, një numër konsiderueshëm individëve, të cilët janë